Për të hyrë në terminalin e portit të Durrësit, nëpërmjet të cilit kalojnë udhëtarë që lëvizin me traget, disa ditë më parë autoriteti portual Durrës ka njoftuar rregullat e reja që janë marrë nga shteti fqinje Italia. Pas forcimit të masave shtrënguese për udhëtimet e pasagerëve shqiptar drejt Italisë, lëvizjet në portin e Durrësit nuk kanë pësuar rënje të fluksit. Elitiona Doko, zëdhënëse e autoritetit portual Durrës, ka bërë me dije se edhe pse jemi në një periudhë ku është e kuptueshme lëvizja jo e lartë e udhëtarëve, pavarësisht masave kufizuese, ka pasur lëvizje të konsiderueshëm. Natyrisht që këto masa nuk kanë ndikuar në rënjen e numrit të udhëtarëve, sepse jemi në një situatë normale që nuk shuhet për pikun e lëvizjeve nga vendi ynë drejt Italisë. Dhe të shpresojmë që pas datës 15 dhjetor të ketë masa më lehtësuese që të mos kufizojnë bashkëdhjetarët tanë, qoftë për të ardhur apo për të kthyer në vendet e tyre të punës. Ndër të tjera, ajo shpreh se autoritetet që ndërveprojnë në portin e Durrësit kanë marrë masa të mënjehërshme për njoftimin e qytetarëve mbi rregullat dhe dokumentet që ju duhet të paraqesin në pikën kufitare. Autoritetet që ndërveprojnë në portin e Durrësit janë në koherencë me masat e reja, janë bërë njoftimet përkatëse në të gjitha mjetet e komunikimit, qoftë nga autoriteti portual Durrës, por edhe nga ministria dhe dikasteret përkatëse, në mënyrë që qytetarët të jenë të informuar mbi mënyrën e lëvizjes dhe dokumentacionin që duhet paraqesin në pikën kufitare. Porti Durrësit natyrisht nuk është vetëm pikë kufitare që reflekton këto masa shtrënguese, natyrisht janë prezente në gjitha pikat kufitare të vendit tonë, pasi natyrisht lëvizja varet nga mënyra apo nga situata pandemike e çdo shteti ku duhet të hyjnë qytetarë shqiptar, por jo vetëm. Për rrëdhoj, deri në datën 15 dhjetor po të këtij viti, masat që janë në fuqi dhe lëvizja e qytetarëve që shqiptar me pasaportë shqiptare ka një shtrëngim apo një mas më të fortë si pasojë e kësaj situate që është prezente në Itali. Dhe arsye që ata duhet të paraqesin në pikën kufitare janë kryesisht lidhen me emergjenca pune, emergjenca shëndeti, studime. Pra duhet t'i pasqyrojmë këto nëpërmjet dokumentacioneve përkatëse dhe përpara se të kryejë një udhëtim, një dalje jashtë vendit, duhet të informohen në të gjitha mënyrat e komunikimit zyrtare për të qenë në koherencë me të gjitha dokumentacionet dhe nevojën e lëvizjes nga vendi ynë drejt Italisë. Edhe pse shteti fqinje Italia, në të cilin jetoj mira shqiptar, ndërmori masa të reja kufizuese drejt shumë shteteve, përfshirë edhe neve, udhëtimet me traget nuk kanë qenë të pakta si pas APD-s.